Miratimin e ligjit për përdorimin e gjuve e përshëndetën partitë politike shqiptare, por dhe LSDM. E me njerë pasi Gjaferi firmosi ligjin për të publikuar në gazetën zyrtare, filluan garët për atë se kush ishte më meritor për këtë arritje. Më në fund arritëm të rrëmbullaksojmë pjesën normative të marrëveshjes patësore të Ohrit, me miratimin dhe shpalljen e ligjit për përdorimin e gjuve, me çraste arritëm barazin gjuksore në Republikën e Maqedonisë në përputhje me kushtetutën si dhe me shtyllat tona dhe premtimet tona programore. Nën kryetari i LSDM-s Muhamet Zeqiri, përmes rrjetit social shkroi se meritet për zyrtarizimin e gjuhës shqipe i takon qytetarëve të vendit që përkran konceptin Maqedonia një shoqëri për të gjithë. Pothuaj se një dekadë në pushtet me vomëro dhe pëmënen, zëri nuk ju dëgjua. Sot, me gjitha të pompozitet dhe levdata duan të stolisen me meritat e të tjerve. Meritat për hapjen e dyerve të Maqedonisë për antarësim në NATO dhe BE dhe zyrtarizimit të gjuhës shqipe i takojnë qytetarëve të vendit, që përkrahën konceptin Maqedonia një shoqëri për të gjithë. Pa eufori, ju lutem, qytetarët më së miri din të vlerësojnë se kush punon për të mirën e tyre. Nga Alianca për Shqiptarë thonë se duhet jep përgjegjësi pse ligji i gjuve një vit mbeti në sirtar. Mendoj se sot nuk është temë, dhe nuk duhet të jetë temë shpallja e ligjit në gazetën zyrtare, por temë dhe dilema është se cilat paska qenë ato kushte që u dashtë të plotësojnë për një vit që ligji dalë nga gazetën zyrtare. Nuk është kohë e përvetësimit të meritave, sepse qytetarët tashmë kanë qartë rolin e secilit në procesin e miratimit të ligjit për gjuhën shqipe. Po më shumë ende së është kohë për të dhënë përgjegjësi dhe llogari pse ligji një vit mbeti në sirtarët e kryetarit të Komendit të Parlamentit. Nga ana tjetër, partia opozitare VMRO DPMN kërcenon drejtorin e gazetës zyrtare Martin Kostovski se mund të dënohet me burg për vepër penale. Ova delo ne zastanuva za godinën ili dve. Për shkak të seriozitetit dhe peshës të kësaj vepre për shkak të publikimit në gazetën zyrtare, paragrafi 5 i nenit 353 i kodit penal parashikon burg minimal prej 5 vjetësh. VMRO DPMN do të ngrej padi penale kundër Tala Xhaferit dhe drejtorit të gazetës zyrtare Martin Kostovskit, ndaj të gjithë atyre që do të vërtetohet se e kanë shkelur ligjin gjatë publikimit të ligjit pa nënshkrimin e prezidentit. Ndryshe, ligji për përdorimin e gjuve u miratua në kuvend me 11 janar të vitit kaluar me 61 vota.